të sill tashmë disa fotografi, fotografi të cilat janë shfaqur dje përpara publikut në ceremoninë organizuar nga ambasada e Zvicrës në Shqipëri. Për herë të parë, fotografi të realizuara pikërisht nga Eugen Pitar dhe bashkëshortja e tij Helen Pitar. Dua t'i sjelli me radhë dhe vetëm të tregojmë se çfarë përfaqëson ato. Fotoja e parë janë disa foto në fakt që shfaqen për herë të parë, do ta doja të plot ekranin. Atëherë në këtë foto, kjo është një foto e çiftit Pitar në balkonin e bashkisë së Vlorës, në festën e rimëkëmbjes së qytetit në vitin 1921. Kalojmë tek fotoja tjetër. Në këtë foto shfaqen fëmijë me flamuj të Zvicrës në fshatin Tren, në Korç, në vitin 1921. Janë të gjitha foto që ne i shohim për herë të parë, i shohim për herë të parë dhe jam e sigurt që do të kemi mundësi ndoshta edhe do të shfrytëzohen edhe nga studiues të tjerë, tashmë që u bën publike, por që janë foto vërtet shumë të bukura, të veçanta, që më herët sigurisht nuk ishin shfaqur. Vazhdoj me foton tjetër. Në këtë foto është Helen Pitar në krye të grupit të kalorësve në Dibër në vitin 1921. Këtu kemi një grup kërcimtarësh me fustanell, me flamurin zviceran në fond në Korç në vitin 1921. Kemi, këto janë dy gra mirë ditore në Alesio në Lezh në 1921-shin, gjithashtu. Fotori kaq originale, kaq të bukura dhe kaq shprese. Këtu jemi sërish në vitin 1921, Shqipëria e përmbytur nga dalja e shtratit të një lumi, nuk përcaktohet lumi, pra nuk është vendosur emri lumit, por është Shqipëria e përmbytur, pra pikërisht në vitin 1921. Në këtë foto tjetër kemi gra dhe fëmijë në pritje të shpërndarjes së ushqimeve në kohën e krizës së urisë, të bukës në vitin 1921. Kalojmë në foton tjetër. Është sërish Eugen dhe Helen Pitar në një takim me banorët të Gjirokastrës në vitin 1921 gjithashtu. Pra e ka shëtitur Shqipërinë në çdo kënd, me sa duket ky çift, për ta njohur sa më mirë. Vazhdojmë tek fotoja tjetër. Harku i triumfit në Shqipëri 1921, jemi këtu në nderim të zonjës dhe të zotit Pitar. Këtu është sërish një tjetër foto. Këtë herë jemi në Berat, në vitin 1921. Është Helen Pitar përballë shtëpisë ku flinin ata pas zbritjes së malit të Tomorit. Pra kishin ngjitur dhe malin e Tomorit e kanë shëtitur Shqipërinë këllëm për këllëm. Sërish kalojmë në foton tjetër dhe jemi sërish në vitin 1921. Këtu jemi në Puk. Është Helen Pitar dhe disa banor të fshatit dhe ushtarak duke të kohës sërish në Puk, pra në vitin 1921. Kalojmë, këtu jemi në Leskovik, sërish në vitin 1921, pra në qytetin e Korçës, pra në qytetin shkatruar nga grekët në ato vite, në vitin 1914, atëherë këtu në Leskovik, në 1914-ën, që qyteti shkatruar në 1914-ën, më falni, fotoja e bërë në vitin 1921. Dhe kalojmë tek fotoja tjetër, është Helen Pitar këtu në krye të grupit të kalorësve. Për të treguar në një farë mënyrë kjo foto, ja se si udhëtohej në Shqipëri në ato vite, në ato periudhë, kjo është rruga që të çon në qafën e Dibrës. Çfarë rrugë, çfarë shtegu i rrezikshëm, edhe pikërisht ashtu arrinin të udhëtonin në ato vite dhe në ato periudhë. Dhe rruga dhe fotoja e fundit është pikërisht sërish në Berat, është rruga e dekoruar përballë bashkisë së Beratit. Janë vetëm disa nga foto, disa nga 327 foto të cilat janë publikuar për herë të parë dhe që jam e sigurt janë një thesar i vërtet, do të jenë një thesar i vërtet pa diskutim për Shqipërinë, për historinë e saj, edhe për kulturën tonë. Kështu që është vërtet një kontribut i jashtëzakonshëm i këtij çifti zviceran.